Vision Plus, mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites në këtë takim përmbyllës të javës të cilin do të fokusojmë tek 10 shqiponjat e tërbaçit. Ato janë 10 zonja të cilat pa dyshim mund të konsiderohen unike pasi përbëjnë një grup i cili është vetëm me gra dhe që ka në fokusin e ti muzikën polifonike. Ato do t'jenë ditën e sotme me mua në studio për të folur pak për veten e tyre, për t'i njohur, por edhe për të performuar këngë dhe valle shqiptare. Sa kaq në pjesën e dytë ne do të udhëtojmë në gjirin e Lalzit, aty ku brendi prestigjioz ndërkombëtar i hotelleris Melia është gati që në pranverë të ketë mundësin t'i dhurojë të gjithë turistëve që e vizitojnë një eksperiencë unike. Concord Investment dhe Melia janë shënuar tashmë në modelin e karrierës, por edhe të punës sigurisht për të gjithë ata të rinë të cilët duan të investojnë talentin e tyre në vendin tonë dhe nisur nga kjo janë përzgjedhur disa prej studentëve të profileve të turizmit bachelor dhe të masterit profesional që kanë qenë të ftuar special në hotelin me 5 yje Melia në gjirin e Lalzit dhe që kanë patur mundësi kështu të njihen më nga afër me strukturën e hotelit, ambientet, po ashtu atraksionet dhe stafin e nevojshëm si një mundësi në fakt edhe për të patur një rritje profesionale për të shnëruar në VIP, ashtu siç konsiderohet në fakt në hotelin Melia i gjithë stafi. Ditën e djeshme jam e sigur që keni patur mundësin të ndishni gjeniun e math, talent show-un i cili u transmitua në orën 21 në Vision Plus. Ne kemi qënë me kamerën e vizionit të pasdites në prapaskena, kemi takuar disa prej atyre që u prezentuan mbrëmjen e kaluar dhe kemi ndjerë emocionet që kanë patur para se të prezentoheshin. Këto kanë qënë në fakt disa prej përgatiteve dhe temave që ne do të kemi për gjatë gjithë emisionit, por unë me zi po pres që të tregoj se sa e bukur është bërë studio dhe ndryshe nga të gjitha herët e tjera, duke qenë se kemi traditën e shqiptarët, un kam vendosur që bisedën sot ndryshe nga çka kam bërë nga herët e kaluara ta zhvilloj në këmbë sepse kam 9 zonja prej 10 që është i gjithë grupi i shqiponjave të tërbaçit, është shumë kënaqësi për mua t'ju kem në studio, mirë se vini. Mirë se vini të gjetëm. Un fakt doja t'ju prezantoja që në fillim, por ato më kanë kërkuar që duan që ta nisin të gjithë emisionin me një performancë që ka pikërisht lidhje me tërbaçin dhe që duan ta kryejnë që në nisje të emisionit. Ndaj ju ftoj ta ndiqni. Ande i lart në fshat ra një yllë kemi. Ande i lart në fshat e si tërbaçi ynë s'ka është me lemi. Si tërbaçi ynë s'ka është me lemi. Si tërbaçi ynë s'ka është me lemi. Bravo, si tërbaçi ynë s'ka ishte kjo këngë që përfaqëson denjësisht grupin tuaj. Në fakt ne kemi parë vetëm zonjat, por ato kanë një drejtues që i ndjek duhet thënë prej vitesh tashmë është zoti Albert Habazaj që është një studiues etnologjis po ashtu edhe i folklorit ndaj unë duat kemi bised edhe me të për të kuptuar pak më shumë se çfarë përmban grupi dhe si ka ardhur ky emër. Më bashkoni këtu në mënyrë që të kemi mundësi që të flasim. Mirë se vini, është kënaqësi në fakt të kemi në vizionin e pasdites. Dy deti me të fala nga Vlora, nga deti jon, deti Atlantik dhe nga mali Çikës, nga vin 10 shqiponjë të tërbaçit. Faleminderit shumë. Ne nisëm me këtë këngë që përfaqëson denjësisht tërbaçin, por duaj që ju të më tregoni pse i keni vendosur emrin 10 shqiponjat e tërbaçit. Sepse janë 10 shqiponjat e tërbaçit. Meritojnë notën 10. Mhm. Yllin e art në frashëri që te tu janë shumë shqiponja në labri. Në tërbaç, po ashtu. Mhm. Këto janë 10 ato që u organizuan në grup, dhe në emër të tyre, në emër të nënave të tyre, të gjysheve të tyre, të origjinës tonë, të gjenetikës, së shpirtit tonë, guxuan, sakrifikuan dhe kanë vite e vite të tëra fluturimin e hapësirave folklorike me këngë dhe valle labe sipas stilit muzikor të tërbaçit në variantin grarisht, me motive tërësisht lirike dhe ato krahët e tjera epikolirike, lirik ko epike e të tjera që i klasifikon shkenca e etnologjisë dhe folklorit. Mm-hmm. Mirë, e shpjeguat shumë bukur, po unë duat pak edhe të kuptoj, duke qenë se thash që ju jeni drejtues prej vitesh i këtij grupi, apo jo. Si funksionon në momentin që një zonjë nuk do të vazhdojë më, por
Nga ana tjetër janë 10. A ndryshon emri? Si, si keni menduar dëpronin në tërë? Ne jemi një familje artistike. Familje artistike e shqiponjë e Tërbaçit. Dhe nuk ka mos pranim këtu. Këtu ka... Pra këto janë 10 shqiponjët e Tërbaçit, barazi, sakrificë, shpirti. Për të dhënë mesazhet e nënave, gjysheve, së të gjysheve dhe të tyre, se shumica janë gjyshe, mësojnë djemt, vajzat, nipet dhe mbesat. Dhe ne jemi vetëm misionar të mirësis, të burimit, a ne garevim, burimit original, të kulluar, të vërtet. E kuptoj, por pyetja ime ishte nëse ka dëshirë një grua tjetër, më ere ndoshta, që do t'i bashkohet grupit, si veproni? Janë fazat klasifikimi, është juria e përbërë nga 10 shqiponjët e Tërbaçit, janë procese teknike, i shikojmë ne ato punë. Mirë, ne kemi kënaqësinë që t'i ndjekim sigurisht të gjitha dhe performanca të paktën e para ishte i jashtëzakonshme. Po? Është pak pa qef, para jo është me ne. Pa tjetër. Dhe grupi është i plotë me futurim. E do të vjen futurim. Hapësirë për futurim. Mirë, ne ndoqëm një prej këngëve që është sigurisht edhe përfaqësimi i idenë sepse përmban edhe emrin Tërbaçi, por për ata që ndoshta nuk kanë qenë asnjëherë në këtë zonë, në fshatin e Tërbaçit. Është një fshat i cili është në cilën zonë? Na tregoni ju pak më shumë si do e përshkruani të fshatin tuaj. Tërbaçi është një fshat me histori dhe kulturë. E ka herët nga më të lashtit. Ndoshta me origjinë ilirike ne kemi të shkruar. Nuk po futemi në atë punë, se është punë e studiuesve të historisë, por vim të shpirti i historisë folklorike. Këto të gjitha janë Miro Tërbaçet. Undaj edhe i konsiderova unike, sepse ruaj një vetëm identitetin e zonës, por gjithë identitetin kombëtar. Kam një pyetje të fundit për ju, zoti Habaze, sepse sigurisht bisedën do të avjojmë dhe me zonjat që duat i prezentoj një nga një me emër. Janë vajzat të fshatit Tërbaç, apo janë edhe nuse të ardhura, si janë përzgjedhur, se besoj duhet jenë edhe të zonës, apo jo? Janë grupi shqiponjëve të Tërbaçit, është i cilësuar me emërtimin zyrtar ansambli i vajzave të Tërbaçit, i këngëve dhe valëve të Tërbaçit, 10 shqiponjët të Tërbaçit. 10. 10 është nota 10 që ne synojmë. E kemi arritur. Dhe kur se arrim, ne prap do synojmë. Të arrim. Jo për notë, për vlera, për emetim, për shpërndarje, për tejquarje të këtyre vlerave të shpirtit, të ardhu tejtu. Ne imi stafet. Ne lëvizim shpirtin, nga brezi në brez. Dhe do të bëjmë të mision me çdo kusht, sepse e kemi bërë këtë betim para shpirtit ton, para shpirtit parvetan. Dhe unë publikisht duhet ju falenderoj, sepse faktikisht është një formë shumë e bukur për të ruajtur traditën nga këto zonja të veçanta dhe shumë fisnike, duhet të thënë. Tërbaçi ka pat një emër të madh, ka pat grupin e madh Tërbaçit, me Kujtimisin, Dragojnë e Këngës Labe, Unë, Shpresa, Liria, Havaja, jemi të darthindjes 60. Dhe në 60 do flasin shoqet, motrat, shqiponjat, zonjat, pyetësori është juaj, ne këtë se harrojmë. Starti jo në është në vitin 1969. Me ne ka qenë dhe Nazo Dauti, e cila sot është në migracion, por dhe pse nuk është, ajo është me ne. Me këngën, me valen tonë, me shpirtin tonë, me zëri saj dhe synimin që grupi ka të arrinë në zonë. E arrim është bashkë me ne, ne vazhdojmë pra fluturimin. Shqiponjat janë misionare shpirti dhe sakrifice për kulturën për çuar brezave. Pa tjetër, zotja Bazaj, unë një uroje të gjatë juve, por sigurisht edhe zonjave, sepse duam që ajo që transmetoni për të gjithë ne, për brezat që vinë pas jush është unike, veçantë dhe duhet ruajtur dhe shpresojmë të keni mundësi t'ja përcjellni edhe brezave të nipërve apo mbesave tuaj në këtë rast. Unë e di që kishit një këngë me merak që doni ta prezantonit vetë, kështu që po u alej juve në dorë, atë që është edhe ndjesia juaj më e mirë për të vazhduar kështu me një performancë tjetër. Faleminderit. Ne jemi Tërbaçi pjesës tonë. Futet në zonën etnografike të Lumit Vlorës. Krahina e madhe etnografike e Labris, bashkia administrative Himar, Qarku Vlorë. Si pjesë e sotërës, ne jemi të thjeshtë, edhe duhet jemi thjeshtë, sepse gjithmonë e përmëndë fjallën e miqve të mi nga shkodra, me të hyve din qefë, s'ka malki më të madhë, as mua, as të tyre nuk në hyve të janë qefë. E kemi këtu të rënjësër këtë fjallë. Por, nuk do të rëjmë ca gjëra, ca vlera. Thash, Tërbaçi është e historisë dhe kulturës. Labria është e historisë dhe kulturës. Lumi Vlorës. Ne nga Lumi Vlorës kemi Ali Aslanin. Poeti kombëtar
i lirikës, i të gjitha gjinive, nën gjinive lirike, i Hakarrimit, i Zonjës Lu, i Pelatre Xhepit, i Vajzës, i Lumit të Vlorës, i Labris, alias tani shkrenaria jonë, është me ne, dhe ne udhtojmë me mesazhet e ti të larta, lirike dhe kombëtare, dhe qytetare po aq. Zotë Jobaze, faleminderit shumë që ishe në studion e Visionit të pasdites dhe për gjithë pasionin që transmeton duke folur për polifonin që edhe zonjat e përcjellin me performancat e tyre. Ndaj dhe ndjekim të performancë që është këngë për Ali Aslanin, apo jo? E ndjekim dhe vazhdoj bisedën pas me zonjat që duaj edhe t'i prezentoj. Faleminderit ndërkohë juve. Faleminderit juve. Si lule e zamba ku me vargje e meraku, si lule kaputur u plake i bukur nga e përgëzoj për gjithë këtë performancë që sollët në Visionin e pasdites. Sigurisht ne do të kemi edhe të tjera që përfshin edhe valle, por fillimisht dua t'ju prezantoj me emër në mënyrë që edhe publiku të ketë mundësi që t'ju njohë. Kam shpresa ka Poçelaj, e cila është marrëse dhe kthyese, prijese e valles. Mirë se vjen. Kënaqësi do të kemi në Visionin e pasdites. Liri Gaçë Shkurtaj, kthyese dhe isombajtëse. Mirë se vjen. Mirë se u gjen. Kam Evgjeni Habili Seferi Marrëse Iso, mirë se vjen, është kënaqësi të kemi. Kënaqësi dhe për ne. Liliana Rapo Kapaj, Marrëse Vallesh dhe këngësh Iso, mirë se vjen. Kam Hava Çelaj Muçaj Iso, mirë se vjen. Lavdije Goxho Xhaka Iso, mirë se vjen, është kënaqësi të kemi po ashtu në Visionin e pasdites. Meme Ribaj Abazaj Iso, mirë se vjen. Kemi dhe Fatmira Hodo Skëndaj, e cila është Iso, po ashtu edhe Flutura Nanaj, nëse nuk gaboj, apo jo? Mirë se vjen, edhe ju jeni pjesë e Isës. Kënaqësit ju kemë të gjithave në Visionin e pasdites, ma keni mbushur në fakt studion, këto kostume janë të jashtëzakonshme, unë pyeta sigurisht edhe Zotin Habazaj për atë që është edhe prej ardhja ju. A ju jeni, besoj, të gjitha nga fshati Tërbaç? Unë jam vajzë fshatit, edhe nëse në fshatë. Nërkosh që ka edhe zonjat të cilat janë nga fshatrat të tjerë dhe janë nuse në Tërbaç. Që kanë nuse në Tërbaç. Detje, edhe unë jam nuse në fshatin Tërbaç, jam nga fshati Vranishtit, edhe këj një fshat po i polifoni slabe. Është kënaqësi e madhe që jam bashkëngjitur zonjave, kam që në fillesat me to dhe... Ju kishit mbi emrin Habazaj? Po, jam bashkëshorte Zotit Albert. Çfarë kënaqësi e besoj që të bashkëpunoni në këtë ruajtje të traditës, apo jo? Si është ndjesia për ju? Po, mbështetje, mbështetje gjithmonë, bashkëpunim. Tani unë duaj të më tregoni ju vetë, prej sa vitesh është ky grup ekzistent, prej sa kohësh ju jepni kontributin tuaj në polifonin? Po. Unë kam rreth 5 vite. Jam aktive, sidomos në valen, në ISO, edhe marë këngë. Për shumëll një këngë e imja është që duadet t'i përshëndez t'i gjithë. Po, pa tjetër. Ju jeni zonja të rënda, zonja që ju pëndrit kënga, ju jeni... Ju jeni zonja të rënda.
Bravo, unë në fakt që në nisje zonjat më thanë që ne do flasim me këngë dhe ti do flasësh me fjalë, kështu që i kemi ndarë punët, por unë sigurisht duaj që ta vazhdojmë bisedën edhe për t'ju pyetur më shumë. Ju më thatë që keni 5 vite pjesë e grupit të Tërbashit, ndërkohë sa vite ka vetë grupi që është krijuar dhe kush është më e hershmja që ka qenë që në fillesa? Zonjat e fillesës janë. Fillesat e grupit kanë prej 6 vitesh. Lindi kjo ide si një ëndër në sirtar, si një shkëputje prej disa vitesh, sepse, si tha dhe Alberti, unë, Berti, Liria, kemi kënduar që në klasë të tretë, kemi patur grup lab që në klasë të tretë, dhe vazhdoj kjo dhe në shkollën e mesme, pastaj u shpërndam se cila në për problemet e saj, dikush u martuar lartë, dikush, dhe kjo ëndër ishte në sirtar. Tani, ne u bashkuam dhe menduam që, pse ja, ta shfrytëzojmë kohën e lirë, kështu, në një mënyrë më produktive, të krijojmë një grup, të këndojmë për kënaqësinë tonë dhe për kënaqësinë të tjerëve që na dëgjojnë. Patjetër. Dhe kjo vazhdoi dhe deri tani ka vazhduar me sukses. I falenderoj të gjitha zonjat sepse po sakrifikojnë shumë. Patjetër. Ju për të këngës keni edhe profesione të tjera apo jo? Ju zonjat shpesh profesione po un kam punuar mësuese po jam në pension. Po, plus kësaj ne jemi të gjitha gjyshe, ne kemi nipër dhe mbesa që po rrisim dhe sakrifikojmë shumë. Ata i marrim me vete aty te grupi kur bëjmë prova. Dhe kjo është një mënyrë për ta transmetuar. Ne këndojmë ata të vegjëlit kërcejnë para nesh. A shijojnë ata këtë muzikë? Kërcejnë në mënyrën e tyre. Është duke u ruajtur edhe tradita, si u duket qasja që kanë të rinë mbesa dhe nipër tuaj? Deri diku. Kënaqësia është e madhe po. Shikoj. Shpresojmë shumë, sepse edhe ne sigurisht duam që tradita të ruan. Më tha që keni qënë që në klasë të tretë me kënga zonjat? Liria. Liria. Berti, Havaja. Po. Keni qënë disa që vazhdojnë e ndë të mbani pjesëmarin në grup. Të tjera janë larguar, janë larë si marim dot. Kush e pati këtë iniciativë për të bërë bashkë? Sepse ju thatë që keni qënë në klasë të tretë, deri në shkollën e mesme dhe këndonit në grupet që kryoheshin në shkolla, por për të bërë bashkë në mënyrë profesionale dhe për të rrisjellë grupin, besoj që nuk është e leta, po jo, kush e solli ide? Po, kush e qenë një mendim i përgjithshëm, unanim. Një ide mund të jetë hedhur dhe të gjitha e përqafuan, të gjitha që ngati. I lanë halet në vënd, i lanë problemet në vënd dhe erdhën me njeru bashkohën të grupë. Unë kisha 20 vite e larguar nga Tërbaçi, jam e martuar në Vranisht dhe kam qenë që në klasë të tretë që kemi qenë grupë, tamam, me Bertin, me si që thamë për para, dhe erdi shpresa atje ku punoj, erdi më thaj që këshu kemi një për të formuar grupin dhe ju përgjigja jo unë, po burim, ju përgjigjë me njerë, që unë t'i bashkohesha grupit. Dhe kemi 6 vite, kemi jutë për 7 vite, që po e... Edhe më thatë në fakt që keni edhe këngë që ju përshtatet, sepse jeni edhe shoqe apo jo, kështu që donit me pa tjetër të performonit edhe këngën shoqeni që është lezeti, apo jo? Dhe jemi shumë të ndiruara që na keni thirë Vizion Plus, si që ka emrin Vizion, Plus. Është shumë kënaqësi për ne, sepse ne ju jeni vizionar në këtë rast. Faleminderit shumë. Unë dua që ta ndjekim këtë performancë që edhe ju e kishit me merak, sepse është ajo që tregon edhe për shoqërinë që keni me njëra tjetrën, për te punës profesionale që bëni duke përcjell muzikë. Ju ndjekim me shumë kënaqësi. Shoqeni qen ka lezeti, shoqeni. Shoqeni, motrani, shoqeni, motrate mia. Kur vjen burri nga kurbeti, shoqeni, motrani, kur vjen burri nga kurbeti, shoqeni, motrani, shoqeni, motrate mia. Erdi po mua s'më gjeti, shoqeni. Shoqeni, motrani, shoqeni, motrate mia. Vetëm oj shtroje, vetëm fjeti. Shoqeni, motrani, vetëm shtroje, vetëm fjeti. Shoqeni, motrani, shoqeni, motrate mia. Korba moj mosin, veti qefi. Shoqeni, shoqeni,
shoqeni, botrate mia. Më mbeti me rak, më mbeti shoqeni. Shoqeni, motrani, shoqeni, motrate mia. Mirë, një performancë shumë e bukur edhe kjo. Unë duash dhe ndalë pak bisedën edhe me zonjën Evgjenie, cila pashtu është pjesë e këtyre performancave, ka ishte bukura. Besoj që ndjesia për ju të jeni pjesë e këti grupi është e jashtëzakonshme, sepse poruani traditat, apo jo, ju keni një përdhembesa cilët po përpishen edhe t'ja transmitoni për të vijuar kështu grupin? Bi nga tërbaci dhe martuar që më poshtë një dhe kur më kanë thirru për në grup, edhe doja dhe zdoja. Po kam një nga bashortë më të rallë të këti grupi, më ka bërë shumë nxitje për të futu në grup, dhe më merë pas në çdo hap, por lash punën, kam 4-5 muaj, sepse kam një nip të voglë. Bajat nipi me kënajsi, por ka një gjithë vetë shantë që ose është geni feminandej, ose dhe shikon mua që unë kam qef të këngët, e ose hapë telefonin, një kënglabe, asa bukur, plas duat, dhe mbushet shtëpia plot me humor, nga një vjeç. Duket sikur e ka në gjak, tamam, si shtate dhe ju. E shikoj që do t'i ketë shumë qef, fëmijët e mi, jo, ai po. Dhe jam shumë e kënaqur, jam bashkuar me këto motrat e mia, dhe me udhëhesin Albertin, që me gjithë mend të na ka u thequr tamam, edhe kemi vëlla. Pavarësisht se ne kemi bashkëfatarin tonë. Zonja Liljana, ju keni patur performanca të shumta në koncerte të ndryshme, besoj, po cila është ajo që juve vetë, besoj, duhet jeni edhe me mendim të përbashkët, sepse emocionet që ndihen nga publiku janë të njëjta. Këtë do të veçonit? Mund të veçoj avallën për 105 vjetorin e shpalljes pavarësisë. Bekuar nga Mali Qikës. Është një vale shumë e bukur, vale populore, me dy hapa, që e kemi kënduar dhe kërcyer aty tek palati, tek teatri Petro Marko në Vlorë. Është një vale e veçantë, me vargjet veçanta. Është performanca më... Që ju ka emocionuar të gjithave më shumë. Tani, unë po bëj një pyetje të përgjithshme, sepse nuk e di kush e ka mbesën pak më të madhe prej jush, dhe që duket se e ka pasion, përveç se e dëgjon si që është edhe nipi i zonjës, që thaj që duket se e ka në gjakë edhe ka vesh dhe kënaqësi për ta dëgjuar, edhe pse është i vogël. Po në një që, ndoshta e ka pak zërin për të kënduar si ju duket. Kush po ju ndjek më së shumti në gjurmën tuaj? Unë kam besën vajzën e supës. Është 20 vjeçe dhe e ka shumë qejf. Është në Itali, jeton në Kalinde, jeton në Itali, dhe e ka shumë qejf. Ajo dhe çupat e çunave të mi, e kanë shumë qejf këngën Labe. Dhe shpresojmë shumë që ta ndjekin, sepse patjetër ne duam që të ketë vijim rruga juaj, ajo që ruani, sikurse e thash nuk është një ruajtje e traditës, jo vetëm e zonës suaj, por e gjithë kombit. Dhe ne duam të ju kemi sa më gjatë pjesë të asaj që është polifonia Labe. Në këtë rast, duke qenë se jemi edhe në minutat e fundit, unë kam dëshirën që të ndjekim një performancë të fundit, këtë doni ju që na përshëndesni në mënyrë që edhe publiku të ketë mundësi të ju ndjekë. Ishte shumë kënaqësi për mua, t'ju kisha në vizionin e pasdites. Andale plakat në lëmë, qaj në do, qaj moj në lëmë. Andale plakat në lëmë, qaj në do, qaj moj në lëmë. Bisedoj në rëndë, rëndë, qaj në do, qaj moj në lëmë. Bisedoj në rëndë, rëndë, qaj në do, qaj moj në lëmë. O njëra tjetërës duke thënë, qaj në jo, qaj moj në nëj. Njëra tjetërës duke thënë, qaj në jo, qaj moj në nëj. Këto nuse nuk në bëjnë, qaj në jo, qaj moj në nëj. Këto nuse nuk në bëjnë, qaj në jo, qaj moj në nëj. Bajnë fustane një pëllëmbë, qaj në do, qaj moj në nëj. Bajnë fustane një pëllëmbë, qaj në do, qaj moj në nëj. Oh, do themi djemëve t'i lënë, qaj në do,
qaj moj dëna, e bozemi djene ti dëna, qaj lëjo, qaj moj dëna. Mirë kishim edhe aksesor të ndryshëm në këtë paraqitje që sollon zonjat, 10 shqiponjat e tërbaçit si që kanë edhe emrin e grupit. Ne në këto momente kemi ardhur në fund të bisedës me to, por do të shkojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi pas pak.